Këtë janë akuza që i ndëgjojmë që 9 vjet nuk është e vërtetë sepse edhe Partitë Demokratike që janë tash në Kosovë, edhe shumica e popullit shqiptar është deklaruar për Federatën Jugosllave, por që në atë federatë të jetë subjekt edhe politik edhe ekonomik, e jo të jetë objekt kështu që me cilin do të luante Serbia. Me këtë do të kompromitoj kërkesat demokratike të shqiptarëve para opinionit evropian dhe botëror.